Të hënën në mesnatë përfundon afati për regjistrimin në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të kandidatëve për kryebashkiakë dhe kandidatëve për këshilltarë bashkiakë, por Partia Demokratike ende nuk ka zyrtarizuar një pjesë të madhe të kandidatëve të saj. Kryetari komanduar Enkelejd Alibeaj ka zhvilluar mbledhje me të gjitha strukturat e partisë, por ende nuk ka dalë në një konkluzion nëse duhet të nxjerrin kandidat për kryebashkiakë në të gjitha bashkitë apo duhet të dalin vetëm me lista për këshilltarë bashkiakë. Ditën e sotme në orën 11 është mbledhur Kolegji Kryetarve, në orën 15, Alibeaj pritet të zhvilloj një takim me kandidatët e mundshëm për kryebashkiakë dhe këshilla, ndërsa në orën 18 do të mblidhet Kryesia e Partisë Demokratike. Pritshmëritë janë që Partia Demokratike zyrtare të dalë sot me një vendim përfundimtar lidhur me listat.